Audhu billahi në shëjtanë rëgjim, bismillahi rrahman rrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa manu ala. Të gjitha falenderime dhe lafëndrimet të akujnë Allah të zhujel, pashja dhe bekime të Allah të zhujel që ushën bi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam. Lezër të dashur të ndërum, së takojme me një tem e cila është tem bashkë për neve, e që ka të me rinin e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe se sa ishin serioz në bartjen e përgjegjësisë e emanetit që Allahu azza wa jalla zbriti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam por ndihmoi ata me shokët e tij. Për kët Allahu subhanahu wa taala kur zbriti shpalljen mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe për zgjedhja atë me këtë mision gjithashtu i përzgjedi edhe shokët e ti që kanë më janë ndihmu bartjes së këtje manit. Nuk ka mundësi që të bartët mes ulija, përgjëgjësia e emanetit qëllur që se pranun me bartat emanet, kreqje, edhe tuka, edhe kudrat, fa e bejna i ahmilnëha, o është fëqë në minha, wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula kret këtu refuzon me bart këtë manet allah po thot wa hamalaha al insan njerë pranoj me bart këtë manet Po nëse nuk i rrën besnik e manetit të Allahu të zëvëgjel, që bartja e ti është majron, se sa so, ajo që e këna praftyruni. Nëse, nëse nuk i rrën besnik, inë në hukene dhalumen, është zulumqarë wa jahulan është ignorant Allahu azza wajal kur azbriti kët emanet tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vetëm se kish përgatit terrenin ata që kanë mja ndihmu bartje së këti emanete me lejnë Allah të zogjel. Për këtë shërëjmë Mahmedi në musnedin e ti nga Abdullah i ben Mesudi radhjallahu an thët inë Allah e nadhara ila kulubi l'ibad ba'da qalbi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam fa ikhtarahum li yakunu wuzara nabih. Fat Allahu azza wajal pas ishte por zgjidhë zamrat e Muhamedit sallallahu alaihi wa sallam i shikoi zamrat e gjithë njerëzve dhe i por zgjidhë e sahabëve, që të jenë ndihmtarët e pejgamberit. Ndihmtarët wuzara nabih. Dunehu yuqatilun për me mbrojtja të fe luftoj, dhe filioj çdo sen për me ngrit fjallën Allahu Subhanahu wa ta'ala. Për këtë shka, Allahu Azza sahabët në përgjëllësi krejt ata i ka lafdu në mënyrë të veçant ata të kanë qenë të parë që e kanë bërë këtë emanet të janë was sabiqun al awwalun min al muhajirin wal ansar wal ladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidin fiha. Ata të porrat të hershmit nga muhaxhirin dhe nga ansarët, të cilët ju porrëshën kësaj ftesë dhe e bartën kët kët emanet. Allahu thot radiyallahu anhum wa radu anhu. Allahu është i kënaqur me ta, bashkë janë të kënaqur me Allahun dhe për Allahu azhjal ka përgatitur një xhennet, që vetëm këtë vend, ky xhennet përmendet pa një pjesës. Se këta e meritojnë në mënyrë dhe veçantë mu përmenë së janë gjennet li. Te gjëri min tahti helen harë, te gjëri tahti helen harë. Vështë këto është në kuran. Apo, nën që ato gjennete lumej, po s'ka ardhë min, që është përmenë në krejtë vendet tira. Me kazu se këta ka kta një gjennet matë posatë shumë. Këta ka një gjennet matë veçantë, po shkak se kanë qenë të porë që e kanë bordë këtë e sallallahu alaihu sallam dhe Rinia, rinia e ku është të ti. Pekambira Elisa, a tu sam, a i kushtën të rinis, sahabëve të ri, shebabus sahabëve që shumën, a i kushtën të vëmendjet veçantë, jo që a i kushtën të vëmendjet veçantë, po u dhëzuhej, për mes shpalljes, që t'i kushtëj vëmendjet veçantë. Pekambiri Sallallahu Aleyhi Vesellem, ishte a që u dhëzuhej, për mes shpollës. Allahu e zëgjel, i azbristë një surë, që t'jepa ti stabilitet, dhe i thashtë, innëhum fitjetun amenu bi rabbihim, o zidinahum huda, o rabetëna ala kulubihim. Thot, ta prunëm shambullin e ashabul këhfit, të cilët ishen, fitjetun amenu bi rabbihim. Djemë tri, që e besun zotën. Apo? Djemë tri, që e besun zotën. Wazidnahum huda dhe ne ja ushtu mudhëzimin. Wa rabatna ala kulubihim dhe wa lidhëm zamrat fort me iman. Apo, pas taj ata vëpërun, armisht e të në qka vëpërun, nuk pat mundësi që të të nga, nga imani. Allahu Azuzhel ja të regon të Muhammedi s.a.w. gjarjen e djelmushave të shpelës. E pejgamberi s.a.w. përgadit të djelmusha të sletë ju të shpelës, po janë djelmosha edhe tokës edhe qiellit që kanë me bardh këtë ditë. Pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vazhdon dashë të thrasë në hijen e krejt aty idhujve që ishin pranë çabës. Allahu azza wajal i thashta Ibrahimi ka qenë ummet në vete. Inna Ibrahim kana ummatan qanita lillahi hanifa wa lam yakun min al-mushrikeena shakiran li an'ami ibrahim alayhi salatu wasalam ishte ummet ne vete i cili qendronte në mënyrë stabile qarshi shirku dhe mushrikeve dhe nuk ndikohej nga nga ta në vazhdem të ngjarjes e ibrahimit ne surren anbiya per me andin ni dialosh men faala hadha bi alihatina innehu lamina dhalimina qalu sami'na fatan Jedhkuruhun mi ukalu lehu Ibrahim. Kush i ka thy idhoj ton, zotra ton, kush është aj krimineli dhe aj zulumxari i ka thy idhoj dhe zotra ton. Than e kena më dëgju një dialësh fetën, një dialësh tri. Ju kalu lehu Ibrahim. E kena mdëgju, më dëgju një dialësh tri, fetën. Më rëndësi është fjala fetën. Allah po e përmanë që një dialësh i ri. Ju kalu lehu Ibrahim. Po i thëjshin Ibrahim. E kona me. Qaj çë... Usil si shemulli Muhammedi s.a.s. Që që ndëraj në mënyrë të pa luhatur në të uhit dhe në besim. Dhe i thej krejt idhët dhe u balafachu me një popull. Ajde. Me një popull u balafachu e Allah i tha umme kjo ishte, shte. Ummet në veti i Ibrahimi. I cili u hodhë në zjarë dhe Allah azu gjelë dërhyti dhe i tha. Bëhu i ftaft dhe shpëtem. Dihalësh i shte. Fëten. i ri i shte. Këtë që të kur ndërën Sa so është kjo feten? Do të thot, ishte ende, pa ja mushen, e arritë moshën e asoj rini së shtyme. Kushe i kalen të rëtë pesë dhe anë i, rini është, a është rini e shtyme. Kjo e është më e rini së so sa kjo, i kesh 20 vjetë, apo si kesh 20 vjetë, do të thotë Allah, po thotë feten, një gjallë është i ri, i të lejve, pra i krejtë këtu, pisilët, si shambu i kujtë, një njëri që i kesh 4 dhe sa vjetë. mas shpaldjes, apo katërdhjetat i kish një djalësh i ri, po i sillet si shembull, se çu është sillme me idhujt dhe me idhujtarë. Për këtë pejgamberi alayhi salatu wasallam në hinë që të ndodhimeve filloi që t'i edukoj shokët e tij. Për këtë fokusi i tij se çka ortë kimë Muhamedit në Musnad, fa lejni shujuhët e Mekës, kukat e vjetra, pleshtë e Mekës lejni. Me ta mos Apo, merrni. e Allahu azhajal tregoi për ta. Tha faqatilu a'immat al-kufr. Innahum la iman lahum. Ku ka ata plesht. Allahu zbriti ajë që ata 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 s ndryshojnë. Ata janë pjek, janë rrynë kofër. E ku është fokusi? Fokusi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam la'alla Allah yukhrij min aslabihim. Do Allahu nxjerr nga lostë të tërë, apo dikon që nuk i bën Allahu shirk. Fokusi Muhamedi sallallahu alajhi wasallam është te rinia. Te rinia, për këtë çka? une shumë shpejt u mundohem i gjithë emrat sahabëve të ri emrat sahabëve të ri të ri, të ri, do më thonë po thonë kushtimesh shë se kanë kalu një zetën, kur kër kanë hynë islam Sahab të ri i gjithë a kalablak në i madhë, u bo ishin përmi 5-6 sahabë i të ri, kret si do më së thadë, dhejtë me gjenet heqit 2 ose 3, këta kret jëngon tjetë të ri prej të rëndë علي بن أبي طالب سعد بن أبي وقاص زبير بن العوام عبد الله بن مسعود الأرقم ابن أبي الأرقم مصعب بن عمير الخباب بن الأرت زيد بن الحارثة زيد بن ثابت عبد الله بن عمر عبد الله بن عمر بن عاص جابر بن عبد الله أنس بن مالك أبو سعيد الخدري Salim Mawla Beni Hudhejfa, Amr Bnu Salama, Malik Bnu Huajrith, dhe shumë të tjerë dhe shumë të tjerë. Krejt këta janë të ri. Pa i përmen, sahabiket të zlatë kanë qenë të reja. Ato pa i përmen. Që do të tëtë Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam, fokusin e thiri, zlatë dhe dhe kishtet e të rritë. Me ta miraj. Sepse ata në një, jenë ma pak të zhytur në mëkate. Në një, në ndë kanë zemra më të gatshme për me sakrifiku dhe për me fliju dhe për me pranu ndryshimin dhe në ndëre me ta shpresu të ndryshimi gjendës se dikur që i kështë të nënë vjetë edhe nëse pranën a jetën dhe isha të i bën të dhejtë apo ju ndërso ata të zëtë jënë të ri shpresu që ata kanë me ndryshu kanë me ndryshu gjendën kanë me bartë misionën kanë me bartë mesajën të këtë gjendërata që vinë vin pasora për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam në fokus e kishte sahabët e ri Meta ta mirej rrëthi sa që e akuzënin me kasit thënin, po të ishte thirja jote të e madhe pe heke me bubekrin apo? këta tjertë së këshin djekë ty se kejtë janë djelmosh atri këta djelmosh atri ti ishtë ty mosh e bubekrin jote po ishtë ty më dhajnë mosh këta tjertë kejtë tri por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me ta filloi jo çatu por çatu me bon ndryshim. Po aty edhe 10 vjet që kur shkoi në Medinë, pastaj filloi ndryshimi që ata vetë e kuptuan se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndryshimin ja ka fillu me bu kur është mirë me Ibn Omerin dhe kur është mirë me Enesin dhe kur është mirë me Zeidin dhe kur është mirë me ata dhe me këta. Por shkak se ata rinia e sudit, burat e të nesërme, për pas nesërme, e me ta pasaj, ndryshën gjendja. Sahabët e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam ishin shëmbulltur në shumë rrofshë. E në mënyrë të veçantë këta trit. Unë po mundu naçi të përmend disa fushën të cilat sahabët e ri garanin njëri me tjetrin. E para për fushave ishte fusha e mësimit të Kuranit fusha e mësimit të Kur'anit për mësh. Sahabët e ri garanin njëri me tjetrin se kush është duke mësu Kur'anit. Për këtë ka në hadithin vartit, e vërtet, katër nga sahabët e keshen mësu Kur'anit si zbritte. Dhe për mënen, u bejibin kabi, be, zedub në thabit, për mënen uh, dhe salim maula beni hëdhejfe, dhe përmendët i katërti që së punë kujtu të është do të thot, kretë sa të ri, kretë këta ishen të ri, të zetë ja si zbrit të shpallë, ja kretë e mësani për nash. Ata të cilët, ishen këtë e betur i të shpallës, shumica dërmu se e tëne, ishen të ri. Që do të thot, fjallë Allah të zogjel i zbrit pejgamberi sallallalli sallalli, sallam, pejgamberi sallallalli sallam e kumë tënë, sahabët të cilët ishen të ngarku me shënimin e ti, ishen të ri. Sahabët të cilët garanin me njën i tjetërin më mësu përmensh ishin tri. Për këtë shka thot prej dë vjetërve, e bubekri ishte hafëz i kuronit. Apo, prej dë vjetërve, e bubekri ishte hafëz shumica dë nuk ishin hafëz Mas, sun, të kuronit. Mas një kuhë e mësunët. Apo, ndësa sahabët e ri garanin, sepse Allahu të barë kjo ta'ala i kishë dhonë atëne, atë që se jaku ishja për atëne të vjetërve. E ata e shfrydzorin maksimalisht atë veqëri që Allahu Azogjel o a kishtë dhënë dha dhënë ti, e që ishte rinia për me mësu, për me mësu për mësh. Pasaj, në kërkimin e dijes, sahabët e ri, këta ishin ata që pejgamberi sallallahu aleyhu sallam, ju që i specifikante me dije, po ka i herë jep të disa informata atyne, sa so që habite eshin sahabët e mdhaj, se ka pëj din këta. Hadithi حق الإسلام حق الله على العبد وحق العبد على الله هاكو يا الله كرشي روب إذا هاكو يروب كرشي الله أبا تيكس تبخاري حق الله على العباد وحق العباد على الله هاكو أه يا الله تك ربرت الشمس شمس إذا هاكو يروب كرشي الله تبارك وتعالى أتشوف بس هذا التوحيد الذي سنسمينه شركه كت حديث كاشت ما نصحابي ري e kishë bërë nga pejgamberi, sallallahu alaihi sallam. Kush është ajë? No. Muadhi bën Gjebeli, radhjallahu anë. Muadhi bën Gjebeli, kër e pranëhi islamin, i kishë 16-17 vjetë. Muadhi bën Gjebeli, kër e pranëhi islamin, i kishë të kashë vjetë. Po këtë hadith kashë të madhë, e por e mojti, men nga pejgamberi, sallallahu alaihi sallam, dhe tha, e fela u beshiru në nasë, ati përgëzoj një azet, me këtë hadith, thala të të kilu. Ju, mësi përgëzoj një herë, se të një mbështetën të dhe e punën. Do të thotë, kjo po të jap me kuptues se sahabët e mëdhenj nuk e dinin këtë hadith. Nuk e dinin këtë hadith. Po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam muadhin e specifikoi me këtë hadith, radiyallahu anhu. Pastaj ata të cilët pejgamberin sallallahu alajhi wasallam më shumë të e pyetin për çështje. Më shumë të e merrin thojsa po them guximin, çë më pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ishin sahabët e ri. Sahabët e ri ishin ata të cilët merrnin nguzimin me pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për shkak të interesimit të madh për kuptimin e realitetit të dispozitave të çeriotit dhe për shkak të se pejgamberi alaihi salatu wasallam u ajep të çet afërsi dhe çet komoditet. Në sa sahabët e mëdhenj të shtym në mosh po thon kishin një frik respekt ka shi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam saqë so u vend të ranë me vetë pejgamberin, sallallahu alaihi wa Por, në nëzës për e të një marë dikosh që e pyte dhe ata të përfitoj. E pejgamberi, sallallahu alaihi wa i specifikan me dhja ata. Bire ju vetë më kash, por e lutë të Allahu në zogjel, që të amunësoj që të në për i sahabë me këptu fem. Së që është të ditë i një që pejgamberi alaihi sallallahu e muri Abdullah ibn Abbasin pranti dhe vendosi dorën bi e ti dhe tha Allahumma faqih hu fit din u allim hu të uil o zët mundësoja që ta kuptoj kë fin dhe mësoja dhe mësoja komentimin e Kur'anit që do të thët pejgamberi aleyhi salatu e selam ju vetëm që i specifikante me dishka nga dhia por atëne vetëm për ta bënë të dua që Allahu i madhreshëm të barak e o ala mi amë mundësu me kuptu realitetin e fes, fiqhut din që i thonë, fiqhun e kuptimin e sakt fes dhe me u amësu komentimin e Kur'anet. Me u amësu komentimin e librit Allahu të barak e o te ala. Pasë të i sahabët e pejgamberit, sallallahu aleyhu sallam, që ta tërit që ta tërit e sahabët garanin edhe në punë të mira. Sa që Gjamija pejgamberit Alehi Salatu Seram Ishte në këtë formë ndërtume Dhe ki bleja Kur ishte ka bejtu lë makdisi I binte me qenë në njërën an E qatë pjesë Qatë pjesë Ta zonë që këtë pjesë E kishin mbulu me disa Degë dhe gjethë Që qatë yme mësë mira Dili Sa fa dhe të parë mësë mira dili Kur erdhë urdhri mësë 17 muje Mu këthy kibleja ka mekeja, i lënë këta sofat parë, këta me të në të mëronët, du lënë kënej, apo? Tash është umbulu edhe 3-4 sofat e anës tjetër. Kjo me të fundi gjamis, që kjo u qëjtë, me qëfar emri? Suffe, suffe, apo? Që të bananin ehlu suffe, 70 sahab të ri, flenin që të pjesë gjamis, dhe shmeni motet, që me qenë soma ma pranë për sallallahu aleyhi ve sellem, nëse ka të shka nevoj, aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem, mu gjindë atë dhe e shfrydëzënin qëndrimin gjamit për nga sallallahu aleyhi ve sellem për ibadet. Por këtë shka, ajshë e radiallahu anha, ninat natë me dojnë nga shtëpia. Brezës në pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kthehet. Fat ja Rasulullah po e ndëgjoi dikant të lexuar Kur'an aq bukur,

ati se tha. Po kur doli jasht, u afru, po e ndëgjën një djallë të ri, po falë namaz, terë, nuk ka ndryshim, po falë namaz dhe po e pak me zonë vete. Qa që bukur po e lezën, për nga mjera e sëmë u afru dhe tha, elhamdulillah, që Allahu ka bu, që se njerëz me pos, unë në metin të. Elhamdulillah, le di gjale, fi umë me ti mithlek. Për kënë e tha për nga mjera e sëmë, për Salim, me u labeni hëdhejfe. Që i bije jo se ju asë se keni njuft, këtë Salim, me u labeni hëdhejfe, dhe rritash, shumica. A pegamberi, alihi së atë zëmë, unë burë që një njeri, si kurse kjo, një dialesh të ri, si kurse kjo, kom pjesë të metit tem. Garanin një badet, kur erdhe Abdullah i bën Omeri, të pegamberi, alihi së atë dhe e pëste vajzën e Khattabit, që i bije motrë në vetë. Sa namaz falë pejgamberin shpe? Që ka falë para drekës? A falë namaz duhaje? A e falë këto, a e falë këto, a e falë këto? Përshka këti interesimin. Dhe thështë, si që është në imam muslimin sahi, kërkush nuk e din namazin në shpit pejgamberit Mami mishë sa anë. Se anë e pëtja motrë në temë më ka për namazin pejgamberin së dhe dhalisim shpe Kure po pejgamberi Ali sa dhe u lajmru për interesimin e namazit të pejgamberin shpit që ta pejgamberi Ali sa tha, Njëmër rëgjullu Abdulloh Lëu kane e ku min e lej Sa burri mirë është Abdulloh Djele shiri Burri mirë i tha Djele shiri Pse se në bedrës mori pjesë I pat 14 vje Në hëdë mori pjesë i pat 15 vje Që i bje kur vdish pëgameri A i pat 22-23 vje sa i ka thonë pëgameri Njëmër rëgjullu Abdulloh Sa burri mirë është Abdulloh Lëu kane e ku min e lej Sikur edhe me një alnatën me Me namas A i ditë në kriqëtu I falte Po pe i gambire Ali i sotërësëm Vreti që ai kokapacet më shumë Dhe tha So burri mirë është Abdullahu Sikur edhe natën Muqëm në falë namas Që ka thot djali tina Salimi Dhe thot, tina, mëula, që ka thot Shëlturitina më ula Që i kishtë emrin Nafja Nafja Thonë Preja so i ditë Nuk mohat në menë Që i ka ikë Qoftë kur ka qenë vendas Apo kur ka qenë në thimë namazin natës Abdullah ibn Omer. Kurs dia që i ka ikë namazin natës. Vetë çet fjalë ka thonë. Ni'ma ar-rajul Abdullah. Sabur i mirë është Abdullah. Sa djalë mirë është Abdullah. Sikur edhe të kish fal namaz natë. U krymu. Ai kreta do sunnete të ditës i falte, po pejgamberi Ali sa son e drejtoi edhe diçka që është më mirë të namazi i natës. Saqë Abdullah ibn Omer pasi çoveshu përmend radiyallahu anhu nuk merë të lavdota veç nga pejgamberi alaihi salatu wasalam kur ishte i ri edhe më vonë lavdota merë të pej burrave të mëdhej para më ndonjë Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu an thot nuk ka sikur se Abdullahu Abdullah ibn Mas'ud prej 6 ose 7 të Islam pe të hershëm thot nuk ka si Abdullah ibn Ameri, njeri i cili nuk ja ka kthy fytyrën dynjas kor Nuk si ka sigur se Abdullah ibn Omeri. Një i cili s'e si ka kthy fytyrën në dynjas kurr. A dini pse s'e ka kthy dynjas fytyrën kurr? Po shkak se pejgamberi Ali sa po të shohim ditë po e shaq Abdullah ibn Omerin. Po tham kushtemisht në djal 18 vjeçor që në çtë mosh me i rrin për mi kapush e ju në kry. Po afruhet dhe po e ka prej rrobës që to. Thot, ja, Abdullah, kun fi dunya ka annaka gharib aw abir sabil jeto abdullah ka dunya sikur se ne njeri huje apo sikur se ne karim to arri rastit ne njeri qe esht i huje smenon kto marru diçka sa i huje është, apo menon me kryni punë edhe me ec mu kthyn vane vet apo karim to rasti vllo ka ro me kalu qe ty te smirresh me me to me qat vane po kushtimisht ti kshir vllo me vazhdu rrugen tone

kur quhesh në mëngjes kur mos e shpresosh se kemë prit mbrëmjen dhe kur të nxënë mbrëmje kur mos e shpreson mëngjes gjithmonë merr nga shëndeti për ditët kur kimu smu do të thot bën punë të mira kur je me shëndet se vjen ditë që smu është të bën ato të mira thot edhe puno se gjallë para se të ardhë vdekja për këtë shkak i ka marrë këto këshilla i ri Abdullah i ri kur ka vdekur pejgamberi ka pasur 23 vjet domodin kur ka vdekur pejgamberi ai ka 23 vjet shor. Këtë këtu këshila dhe këtu e lavdo të e kamar para kësoj moshe edhe pas ja kam sy deri në fund. Ja kam sy deri në fund që është të me, që me e tu për këtë shkak ka qenë njëri i cili është largu për krejt fitnë që ka ndodhë edhe në kone, kone sahabëve. Apo është mirë vetëm me me që është në ibadet e dhe adhurimit dhe nuk është përzin as njën nga nga atu po thamë kështë të mështë dhe fitnë që ka ndodhë në, në mesin e sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që garanin sahabët e ri në ibadet. Në Ni Abdullah tjetër, që është nga Abadiyat al-Arba, nga katër Abdullahat, Abdullah Abdla ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Amr ibn As gjithashtu shumë djalë Po, djalë i ri cili po i vështirëson kuptimet edhe të sahabëve se pe te pran kushtemish po tham ibadet martohet dhe gruaja vet vjen thot ja rasulullah qe sa kena bu nikah dhe na martu me Abdullah thot ma wallahi ma mesani bi yadi wallahi halas ka kaprik me dur thot se sa herë him në shtëpi thot ai e çel mushafin me lezu dhe si të vjen pjesa e tretë e natës ose pjesa e mesme e natës, quhet fal namaz, thotë dhe e bën njet me axhirut nesërmën, thotë që shtupi shkon java, thotë halos më ka prej. Pejgamberi Ali sallallahu alaihi wasallam thret Abdullah ibn Amr ibn As. Thotë axhira 30 muj. Thotë ja Rasullullah muj më shumë, ai njëri ka axhiru çdo ditë. Thotë axhira tonë ta tajta. Thotë ja Rasullullah muj më shumë thë a gjëra një ditë pu, një ditë ju dhe s'ka ma shumë. A gjëra një ditë pu dhe një ditë ju dhe s'ka ma shumë. Kjo është a gjërim Majdashur dhe ka Allahu, a gjërim i Dawudit a.s. Tha, e dhe, lecu Kur'anin një dhe 30 ditë. Tha e rësu në 30 ditë, thë a lecu Kur'anin një dhe 20 ditë, një dhe 10 ditë, një dhe jodhë. Pasta i arriti dhe i tha, lecu Kur'anin 3 ditë, Jdede, also, bër, dhën, jera, dhe nëse lezon ma shpej se 3 dit s'kim e marrë vesh ai njeri lezon të gjde dit hot me bënte të. i ali i sotësum ja shiti një kufitha në 3 dit bërë dhe më dhënë një dit për një ty agjero dhe në 3 dit bëne hot me dhe i tha dije që ki hake dhe ndaj grus ati kullevi hakin haka hu jepja hakun kredë edhe asoj edhe asoj edhe asoj, asoj dhe filloj a i tani mu mirë me dhe pun tjera ama dirin atë ku mirë i veç me Po, i ri u konë ka pas eufori dhe entuziazëm, presje. I bu një të dhe të dy vjetë, gjithë të rritit e bënd të hotme, dhe një ditë po, një ditë ju a gjërante. Të dhe vjetë i bu Do të thotë, s'ke qështja entuziozme, s'ke qështja që e veç unë zë. Ja, e e murë këshilën edhe e bu proces që ka me jetu në basaj. U kryu Gjithë të rritë të bëhet hatëmja, edhe në mëzë në otës nuk pjadim sa ka falë, po kryesorja, një gjeru, të të jo ka qëru, kër i ka bëhet të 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 dy vjetë, është dhe Edhe ka posë vështirësi. Ka posë vështirësi. Ka thënë, Alehi salatu e selamin pa të këshilu që me marë me matë letën. Thëtë, ajo kënë majmë sheshën për mu si zonë so e për vetën ta. Te kësh angu, që me marë pak me matë letën. Se ajo kërë ka marë kshilë, ka pas 7-19 vjet Mi u kalëzut drejt A i ka posë edhe ma pak sa që kash Se boba e ti u martu kër i ka posë 13 vjet Edhe kër i ka posë 14 I ka lind Abdullohu Dhe kjo u martu kër i ka posë 13 vjet Dhe kër i ka posë 14 i ka lind Joli Që do të tëtë boba e ti u bu gjysh U i posë 20 Njiste, njiste 5-26 vjet U bu Amr Benasi Gjush, kër i ka pas 25-26 vjetë. Mon ky kur e ka marr kët këshillu kon, shumë i ri. Sa so ka kalu bylykën apo sa so ka një mosh madhore. Pej çat herë. Deri në 32 vjet. Inna la hayatun tawila. Është një jetë gat. Një jetë gat është shumë. Sa so vjet po bën? Gat i 70. Gat i 70. Apo 60 diçka vjet. Gato. Ai mirë e ka marr edhe. Ju ka përmbajt. Ju ka përmbajt. Te i sa i ka ardh e vërtet ata e ka dorëzuar shpirtin tek Allahu subhanahu wa taala. Ibadeti i, i sahabëve të ri, i shtyne shababu sahabe. Dhe garimet e tona në adhurem, dhe garimet e të tona në msem, dhe garimet e të tona në jihad, janë sana që nuk përshkruhen. Unë e vetë po kallzoj një. Edhe këtë nuk është e kallzoj për shkak të atij djalëshit të rish që ka pasur Abdulrahman, po kallzoj për, për shkak të babës tij. Baba i ti u kon Ebu Abdur Rahman Muadhe bin Gjebel radhiallahu anhu Muadhe bin Gjebel radhiallahu anhu në betejën e jermukët ka dosh me dalë në betej me luftu kërshi kufar rapo i ka thon Ebu Ubede ja mos delte se ti je pe shtyllave kryesore sahabu. sahabëve ka thon ani un um, pjo kam kush ka me dalë në betej ti ja pe kalin tem le të del djali i tij na Abdulrahmani. Dhe merr kol në babës vet dhe lufton dhe vritet para syve jet. të Muadh ibn Jabel. Muadh ibn Jabel i ka vrarë djalin kur ka pasaj djali i 17 vjet e ky i ka pas 35 vjet. 35 vjet i ka pas. Apo 3, 3 on kon, edhe ky ku i ri. Ama 3 on kon po nuk kam pas destabilitetin që e kanë të rritë të sudit. Nuk kanë pasë këtë euforin e cila është e shpeh me jekun mas shumë ti një gjasën një tymi që e shëhë, e shkër me kopë nuk ka kur gjatë. Ja, ja. Ata të rriën kun, po jenë kun burat pjekun. E kanë ditë që fjallalat e zë u gjellë, nuk ka hajë gare. Thotë Allah e zë u gjellë, ja, jahja, khullil kitabe, bi kohë, O Jahja, ka pe librin me forës. Kë Jahjaja Alehi wa Ala Ebihi as salatu as salam. Qëfar moshe e kesh kër Allahu i tha ka librin fort? Qëfar moshe e kesh? Nuk e dim, veç vazhdim isha pëthot? Wa Atejna hull hukma sabija. Ne ati e apim urtsin dhe diturin duke qenë sabij. Fmi. Do të thot i ri, Nështë të si ka pas po as 15 vjetë Allah po e thot, ka po përveje fort Por këtë shkak, baba e ti pejgamber Apo, Zekerioja pejgamber e ka këshilu djallën në vetë Ka thonë, djallë jemë, dojnë me të vërbu sytë ka të kajtë ka që Dojnë me të vërbu sytë Qa që ka kajtë për i frikës Allah të një fmi Qa që ka kajtë nga frika Dhe Allah të zhuzhje një fmi ama Allahu Azuzhel, kër i ka thënë kapë fort librin, kapu fort për mësimet e shërjatit, kapu fort për shpalljen, a i për qësaj ditë, e fmi u kënë fmi, ama është kapë fort. S'ka këtu, i ri, në momentin që e kalën dikush, bëlykën, bëlygë, që i thënë, henë në pubertet, a i është burë, në dispozitat shërjatit është burë. I ri, i vjetër, Këtu jenë të na, të ka Allahu Azuzhele është burë, a i do të mi kry, krejt ato që do të mi kry, një pjekon. Por pejgamberi Alehi Sato Sam, që të rinin dhe ajkën e sahabëve, i edukante që që kanë me qenë barëcit e islamit. Në krejt që do beteja të më dha, në të slatë, është balafashu muslimant, ose jënë balafashu muslimant, me kufart, të slatë kanë pas përëndërim, mi vjeqare, që ta sahabë të ri, unë kënë ata sofat e parë është ta sahabë të ri, unë kërë ata e parë Për të cilët ka thonë Si pas të transmitimi E që ka fjallë dhe thi Le sautu el miqdadi Fil gjejshi bi elfi rajull Zëri i miqdadi bin Amr Miqdadi bin Aswad Kur thret është sa i nimi burave në luftë. Për këtë shka këtë ka thonë Hadithi është morfu, Edhe pse ka fjallë për vërtësin e ti Ndërsa për me ukuf është 100% i sakt Fjallë omerit Apo ka thonë al miqdadu bi elfi rajull Miqdadi është sa nimi bura Ni miqdadi ben Amr Sa nimi bura Sa nimi bura Dhe këto e thët, omeri e këm dëgju nga pegamberi Sa nimi bura një djali ri Sa nimi bura Ama Pegamberi Alehi sa të sam i ka eduku që ta djenë të ri Që kë një më konë sa nimi bura Për këtë qka Pas për të të në kam bësa 5.000 10 kam bësa 10.000 Edhe nuk ka pas kush i del karshia të po ata të at nuk për njohin Miqdad ibn Amrin edhe Salim ibn Hudhafa ose Hudhajfa edhe nuk për njohin Salimat ibn Amrin dhe së për këta sahabë a i ta një ka shumë normal që me matë vetën me dikën që ka në klasë tjetër apo ose me dikën që është fmi i shive me që ato mu matë kjo delë shumë i mirë Po, kur matë është me ata e se ku e se ku i në mejdanin e davetit, sahabët e ri ishen, thuj se ata të cilët, ishen aj, motor i davetit. Sahabët në meke, këta muhajgjerin, të po, para se me buhajgjerat, që ta të ishen, ata të cilët e bënan atë rjetën, që i thërë në njëri tjetër. Apo, Zubair ibn al Awame, Saad ibn Abi Waqasi, Saad ibn Zajdi, Khabab ibn al-Arat dhe të tjera, që ishin që e formu në rjetën që fillun të i thrasin njëzët. Dhe të përhapin, të përhapin, fejnë Allah të zëvxhen. Por kur u bartën në Medine, apo kur erdhë urdri që të bojnë dikosh i gjëratë Medine, para se me bojnë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam sellem, pejgamberi aleyhi sallatu sallam, dërgëj djemë të ri që anë, e si kështë një zëtë me budalet. Kush është ajë kërësore? Musab ibn Umejrë, radhijallahu anh, Musab i bin Umair ja velen mi në gjitha eminin nja 15 gjamive mja eminin Musab i bin Umair edhe nja 10 rrugve kryosore në të slet punuot me shërjot mja në gjitha eminin Musab i bin Umair një djall që i ka pas 20 vjet 20 i ka pas kër ka vde 18 të i ka pas kër është dërgu në Medinë. me bu davet soqë kër ka artë pejgamberi Ali i Sotson pas disa mujve, thut 4 muj mos me metë në Medine shpi i veç se dikush për të në e ka pranu islamin pej dy fiseve eusit dhe khazrejgjit që kanë luftu dhe atë ditë, me ardi ri, qash me pas edhe aftësi edhe shkathësi edhe sinceritet edhe sabër edhe urtësi në davet gjithë dhe shpi mi bot davet dhe ka një menzirë me pranu islamin Sa që e boni me muadhe bën gjeberin, pas taj kërë u bu musliman, e pranë islamin muadhe, e boni shak, dhe e boni atë dhe ato dhe, u boni a dhe, boni ato, dhe dhjëm, tri, që Amr ibn Jamu hiç që ishin ja thëshin idhujt deri sa një ditë ai tha po ky zot jam s'po me mbrojt vetën e la edhe pranë islamin që shkoi te Allahu azza wajel Amr ibn Jamu shkoi shahet Allahu subhanu wa taala tha me çt komon topall po do më shkën në xhenet kështu që çdo djem të ri Musa ibn Umair me shokët e tij arritën që mos më lënë në Medinë në shtëpi veçse dikush komo dhe Musa në Umeiri 20 vjeçar. Shkretë ka Allahu Zuxhel shehet që e pat një rrup që nuk jam vlej kë kokën edhe kum. Se nëse ju mlejke kja, ju zbulejke aja. 20 vjeqar, dhe nuk e po as triumfin në meke, as shlirimin në meke, as, as haqin e pejgamberit, ka, sh ka shku të kalla ka zëgjel pa kry haqë. Ka shku të kalla ka zëgjel pa i kry një kalla blak obligime, së të halas zbrit obligime, të po. Po qa ka zbrit që ato e ka praktiku? Ka zbrit që gjonë e ka kry? Edhe kjo tjetër edhe që atër ka kry Dhe Musab ibn Minomeri u bu Davegjia i par Që është dërgu dikur me bu Daveg Dhe me i sukses i mund Sepse që atë tukën që pegamberi Alehi sa të usam E gjeti të bere qeqme Dhe prej aty Unë gret Daveti Terenin e përgatitje një djale shri Që kështë amën Musab ibn Minomeri Sa so kena nevuj për Një Musab Ibn Umejr, në gjithë lagje që që ata 15-20 kërëshi që i ka mos milion rahat me fjallë të mira e me kshila të mira e me qërtime të mira e me hedijet të mira dhe kështu të më që me nëzirë pe i krejtive pe i gjithë shpi e ka një pas taj, Allahu Azhu Gjellet din sa aja bashkan gjatë atë në edhe antarë tjera po ju po Musa Bimino omeri është shumë shumë me rëndësi që me egzistu mesin tëmë. E Musa Abinu Mejrin, rëdhjallahu anhu, duhet me studiu shumë mirë sepse Musa ibn Umair radiyallahu anhu i la të mirat e dunjas në rinin e ti. Nona vetë që shkujdesi, ja kretë e flërt, i vetë ndës të parfum që i vend të era rrugës kur kalën të Musa ibn Umair atë. Dhe vesh nga rrubat ma të mirat më ndafshë. Për hirtë Allah të zhëll i la krejtë, dhe shkajtë e ka Allah të zhëll me një vend që më ndafshë ati veni, nuk blet me dynja dhe shfarkon konte. Dhe parfimi ati veni, nuk blet me dynja dhe shfarkon konte në gjenetin Allah të zonë shkaj. Për këtë shkak, këta sahabë kër jetojnë zemra tona, ti du është gjësësi me gjithë të gvetë e jote një shtëtës që mi përëndja dikon Musa Bin Omerit. Mi përëndja Musa Bin Omerit dikon, dhe mi përëndja Abdullaj Bin Omerit dikon, dhe mi përëndja Zedit dikon, dhe mi përëndja këtyne, pak ati, pak ati, pak ati, kër është e vetën që ke ecë për para dhe dijeni, unë këtë e përmeni shpesh, si të mos në dhejësat për e se Të shëbëhu bil kirami, fe innet të shëbëha bil kirami felahu. Muna unë imi përngja të njerëzve të mirët në dërshëm, se veç mundësia që t'ja për ty mi përngja aty, të shëndërit shpëtimi. Veç që aty mundu mi përngja pak, mi alon vetit e vët, më në musab, edhe mundu me buda vet, i shala kjo është një prej faktorve që me Allah të zëvëgjel shkën për para. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thash këtë sahab të dëmtë dhe me secilin e kesh kanë okay. muhabet dhe kanë sekret po them kushtimisht. Po nuk kemi shumë hadithe <Zelazate> në të cilat pejgamberi alayhi okay. salatu wasalam i thot sahabëve <kier> se <enseñ> du, edhe ty du, edhe ty du. Ndërsa Ata që i këshyrim nga sahabët, që pejgamberi Ali sallallahu i ka specifikuar me fjalën të tu. Apo ose i, i dashur i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për veç Abu Bekr radhiyallahu anhu kritikën sahabëri. Pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam e dënte Zeid ibn Haritha. Zeid ibn Haritha e dënte. Kritik Mekkaja, pastaj edhe Medinaja e dinën që hibbu rasulillah i dashur i pejgamberit. Hibbu Rasulillah. So që e dinin se nëse a i thët diqka pejgamberit, pejgamberit përshka këtë ashuri se rëfuzan. -ra Hibbu Rasulillah. Djaliri Kur vdëshaj në muëte, shkët e ka Allah zëgjë si shëhet, djarë i tina usameja. Ibnu Hibbi Rasulillah, i thanshë. El Hibbu Ibnu El Hibbi. I dashuri pejgamberit, i birit të dashurit pejgamberit. So që hadithin Bukhari njuhër, ajo gruja kur vjedhja po, ajo uh, mahzumia, nga fisi benu mahzum, që ishen fisi i e bugjahlit, fisi e bugjahlit, dhe më pej fisi ma aristokratë në shëshërinë e mekës. So që thanë, kjo, gruja e fisi ka vjedhë dhe gjithë dhe mja prej kësaj durën. Muslimanishen këta po, që thanë, se shën tjerë, muslimanishen, se ishë periuda medine mu, a ma është që shumë është fis i ndërshëm, ka dollë në këtë fis, ka dollë një pes, apo, pa të shumës t'ja për se për tani buhet e madhe. Thanë, men jesh fërë inda Rasulillah, kush po e gjuhën, dikën që ndërmjë thënë të pegamberi që mëslet e zbatën për jërgjën e dursë. Thanë, lejë se illa el-hibbu ibnul-hibbi. Thotë, se kena dikën, se kena gjithë dikën që ka mundësi ndikën të pejgamberi përveç se të dashurit të pejgamberit, birit të dashurit të pejgamberit. Thanë Usamës. Që i kështë 16 vjetë. Shkaj Usamë ja, e 16 vjetë me ndërmjetësu të pejgamberit? tha e të shfeu fi hadimin hudu di la, po dëshirën me ndërmjetësu që mos mu zbatu një leqë për ligjeve të Allahuta. Ju, jo, ajo, më këzumia, لو ان فاطمه بنت محمد سرقت لقطعت محمد يدها بيغام بي علي صصن تاع يو اي sikur بي e Muhammedit, Nuk ta bia jame, ta bia e Muhammedit, ali so, sa të zonë. Nuk të sikur bia, Fatimia, bia e Muhammedit. Se këtu i në kejtë barabartë, para shëriate, para ligjit Allah të zonëgjallë. Bia e Muhammedit, Fatimia, me pas vjedhë, Muhammed ja këshë preve dhurët. Ali so, sa të zonë, me të që këtu i në të barabartë, s'ko mundësi, me pas standarde dëfeshta. Ama kret njerëz e tërëon i di se s'ka dikush që ka mundësi mi fol pejgamberi te pejgamberi Ali sallallahu alaihi wasallam konsiderat fjalën e tij sikur se Usame. Djali isht, i ri ishte tat më dia se kur vdes pejgamberi ai pat faktikisht ishte gjashtë të mëdhës se kur vdes pejgamberi i pat ai shtatë të mëdhë. Pastaj Muadh ibn Jabele ishte nga ta të e sahabëve që e arriti pejgamberi alayhi sallallahu mi thon Wallahi in nila u hibbuk Pasha Allah në muad O në ty të du Dja dhe ri Pekamberi Alehisa të sam E specifikojnë mes në krejt dhe Tu i thonë O në du bile bile Vesh më pason du I shko më Tha Wallahi pasha Allah në ty du Muad dhe me gjebeli Pasha Allah në du Hasenin Huseinin, një patetimus, flasë për ta, që ishën të doshët për janë verës së vallaj u Po du më thonë që pejgamberi Ali Sallatë Sallam i ushqenë të sahabët e ri në aspektin emocional. Kur i thotë dikush që ti e ki ishë dhe e ki mësus dhe e ki dhe e ki, Kur i thotë dikujt për nëzonsave, që e shëhë zelën e ti, përgaditën e ti, thotë vëllaj të du, për të është shtyti e madha, po. Pejgamberi Ali Sallatë Sallam sinqerisht i dënte, po edhe u apelëcën të atë nevojën që kanë nevojë, po njerëzët, që me shprejë karshitën e dashni. Në du të me ditë se nejna njerëzë për i mishet edhe për i eshtrave dhe për i emocioneve dhe ndjenjave. Dashuria është një për i aty në emocioneve ma kryosure që është faktur që është ty njerën për para apo e ndalën. So që disa thujnë, dashuria është ajo që fshetë pas gjithë pune. Pas çdo pune më shef dashnia, po. Pse mos tek she dosh se kishe buket punë, mos tek she dosh se kishe buket punë, po. çu do të thot, shtytsi kryesor për punë është dashnia, po, kur dën diçka. Tash ti kur i kallzu dikujt, kallzon dikujt që unë du për hir të Allahut. E te ti ka pozit të madh fjala jam. Ti ke shty këto përpara shumë. Ja e ke shty ja ke hapni shty me çaj se harron kur. Samura ibn Jundub, Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu, sahabi sahabi i ri. Sa so që këti nështë të me thonë sahabi, në kohën e pejgamberit ka qenë ala pa hy në bëllëk, bënë mi thonë. Sa ka qenë në maj vugët. Thot, kemi qenë duke lujt në njën nga rrugicat e medinës, thot, edhe pejgamberi ali sa son kalej pra të, dhe na u afru. Thot, ne e dinim se pejgamberi ka kalu nga kjo rrug për shkakt e rësmirë që e lente. Na e dinim, po lujmë fëmija në për rrugët medinës, Na e dinim ha, ka kalu pejgamberi alayhis salam se po vjen era e mirë. Se pejgamberi alayhis salam kur ka kalu, ka met era e mirë në rrugë. Sot çuish që më shën duke lut, sot kur na ka ardhur pejgamberi nga Mbrapa. Sot edhe jem kthy, sot ma ka kop façë. Ma ka kop façë. Ky u kon hala para se më him bëllë. Sot wallahi u plak, mas 60 vjet. Sot hala era e dorës pejgamberit është në façën tan, dhe transmetuesi çka thot, thotë vani, të, të, të cilën nuk ja ka rrug pleshnia dhe rrudha. Në fytyrën e Samurai ibn Jundub ishte vani ku ja ka kohë pejgamberi Ali sallallahu so. alaihi wasallam. Ma Samurai ibn Jundub tani u bë pe burrave të mëdhaj. Pe atyne që duhet me lexu dhe me mësu për historinë e tij. Pe atyne që Allahu azza ka bësh kaktor për shumë hajra mdhaja, mëdhaja. Ma pejgamberi Ali sallallahu so, alaihi wasallam çështosh sill me ta. Se këti, Jakob, këta shfaqen, ati i flet, ati i thudu, investimi është për për të ardhmen shumë i madh. E pejgamberi Ali sallallahu alajhi apo e shehni? Çta i kish, po them kushtimisht, ata që gojlen e Abdullah ibn Amr te Bonta, krye ata ankoj djali i 15 vjet, 16 vjet, kushtem po them. Gojlen e Abdullah ibn Omerit e gont e, e Bonta, ai po, po shumë mirë se po fal namaz ditë, po namaz natë, ai kish do vjet caktume. Ço do të thotë, Pejgamberi alayhi sallam me gojlet e tyre mirë. Se që ta Atatir, ndërshon, po. shpresa, edhe në shtatë kanë mëshin borxit. Ata thirr kretjen ku sa të ndershëm, po. Amë ata zot kanë qenë të shtym mush. Ëh, shpresa u kanë shumë madhe edhe ata. Po e ka ditë që zinxhiri është i shkurtër ata. Po. Shkëputet më shpejt, ndërsa këta të rit janë ata që kanë me bort, që kanë me bort dinin tek gjenerata të tjera. Dhe hadithe të tjera të shumta të cilat e shojmë që pejgamberi alayhis sallam i ka specifikuar të rit me shumë sene. Sa so që ka ardha ideal i ri, a ja rasulullah i dhilli fi zina. O i me Allah më lejo të bëj zina. Paramendoni në xhamit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, djath e Abu Bekrit të majtë Omerit. Po vjen në djal, po thotë ja rasulullah më lejo të bëj zina. Po kë nuk paraftyruat tash me ardhi hoxhës më të thjeshtit, mos e them atë vogël, po më të thjeshtit, më, më thon, "O, jo po, lejo më atë të bëj zinë." Këtë kanë më thon, "Mos e dukot, është edhe kështu, është edhe ashtu, është edhe edhe kanë më çortu." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, "E të rdhahu li ummik." Ai iknoshun se që dikush më bëj zinë me nonën tonë e dikosh me motrën tonë, e dikosh me tezën tonë, dikosh me, ja përmeni ata të afrme. Tha, ju, jo, ju, jo, ju, jo. e tha, dje që ti kime bu me dikën zina që është nona dikujt e motra dikujt e holla dikujt e tezë do mund të kemi më dikan fa dhe mas gjatë durën pejgamberin xaks dhe fa allahumma tahhir qalbe wa hasin farja wa ghfir dhanbe so kena nevoj me mësu këtë dua ja që të dorën tha Allahuma tahir kalbe o zëtë pasër i azamr wa hasin farja dhe ruja ato është përshetëm organet të ti nga harami u agfir dhe mbe dhe falja më kote. Dhe falja kote. Thot, para se me hijik, pejgamberi durën nga gjukë si jam, thot, krejt që atu që i kom po thom, kështë është në zemër, kashi, zinos nga dashnija dhe kështë me rodhë, u këthy në rejtje, krejt, për zinon. Dhe djeni që kjo duo është valide edhe së, sepse, pejgamberi alisom, ne i kam stu që na me praktiku, dhe dyta, dhe dyta, ai që ka pranu duon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është ata sad hay qayyum që do nevojë na pranojnë këtë dua të kthejmë në veten e parë të themi allahumma tahhir qalbi për sërëtin e që na shtojmë sani allahumma tahhir qalbi allahumma tahhir qalbi wa hassin farji wa ghfir dhanbi allahumma tahhir qalbi në sejda namaz kut mund të thënë Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji wa ghfir dhanbi. Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji wa ghfir dhanbi. Se kret që na që më na pastru zemrat Ketë Kret që që më pastru zemrat tona. Pastaj që na që Allahu azza jalla më na mbrojt, më na rujt organet tu ke fillu pej synit e tjirave nga nga zinoja dhe me na i falë më kate se kena plët më kate dhe me ne e falë më kate se këna pletë më kate që do të Alehi, sa, të pegamberi Ali Hisatësëm kujdesej dhe mirej edhe me ate i cili vente dhe një pun shumë të ndytë dhe të ndalume e kërkën të me bu publikisht pegamberi Ali Hisatësëm se qartën të po e mësante dhe bën të dua për të. nëso nga detyrat e mdha që kanë kryu sahabët e rri detyra punë të mëdha që kanë kryesa të ri, ka shumë çka më fol. Që me don pa burrnia atë në. E besoj që shembuj vetë se disa u përmendën. Po edhe disa të tjera të shtojnë. Në momentet më kritike të mundshme dhe në qëndri, ose në vende ku dëshirohej që të ketë dikush qëndrim të prerë, në historinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në shumicën e këtyre vendeve ishin sahabë të ri. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e kërcënuan me vdekje dhe me gurzim dhe me burgu, burgosje dhe me përzonje. Këtë të jënë përmendur anë, surën e mfalë. Në qëfar ku e ka ndodhë kjo? Në hijgjërat. Do të thotë, kur pegambera dhe sason, përgjadi me bo hijgjërat. Pegamberi sëllë Allahu a.s. përgjadi me buj hijgjërat dhe ato e për, u përgjadi tinza me bo hijgjëretin, po dëshirante që dikan me luhën pas dhe vetit që i ashtë përndon e manetet. E rëziku i këti që ka me metë është rrezik shumë i malë, sepse ata u bënën gati që me vro Muhammedin sallallahu alaihi wasallam i cilë është i shtrim në shtratin e ti dhe i veshur një me një gjybe të gjelbër përgjambirë e sot me heki gjyben e ti dhe i thadhesha o Ali thabirë në shtratin tem tha edhe flej qet dhe rahat Allahu ja mundësoj me po përgjambirit sallallahu alaihi wasallam se që janë të përgjadit dhe jashtë e bu gjahle baba i kufrit lana tullahi alai tha kët fiset bëri djamt më të shkallë me kanë shpot të mirë le të rrethojnë shpinën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe nizat vet le të me një halet e bastisin le të mshojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe sa të vrasin dhe nuk mirret vesh se kush është dhe dhe shpërndohet gjaku në 20 kabile tha të smunë të kërkosh mu, mu hakmir për 20 fiset dhe i mbledhën 20 dhe e rrethun shpinën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam me shpatat mat sofistikume që i kishin. Pejgamberi Ali sot më po apo dhe Allahu i tha del me një herë për shpis dhe merr një grosh të dhe kno. Çka më kno? Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Ayeti në surën Yasin. Apo I kemi bë para të të përde dhe pas të të përde dhe i kemi dherbu dhe i kemi shurdu dhe ata në shurin. U kry, pejgamberi veç e murri, e hudhë dhe ata, dhe ata një zërë nuk e panë pejgamberi mesin e të në dulë. Pa ata po e presin veç me po mesin atës dhe me surmu shpin e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Ali ju atë, me të të, me flajnë, qëtë atë pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Dhe s'ka posë në drishim që me vrejt kush është apo? Me po, që aty në shtrat edhe jo është i mlu, po. Ali, radiallahu an, shumë djaliri. Dhe të thot, të, të të një zetat. Thot, kur nuk kam flajt gjuh ma të qetë të Në shtratin e pejgamberit, i mlu me robën që ka prek trupin e pejgamberit. Dhe ma boni pejgamberi, flaj qet. U kry, flaj qet. Një djal që 100% për rëzikot jeta, po flaj shumë i qet, të po flaj shumë i qet, se pejgamberit është të ja kry një pun të madha, po, të e zavënsu në shtratin e ti, me gjybën e ti, dhe pejgamberit po dhe të flaj qet, më stanin të e shka kur farë probleme për ty. Po dhe të kom flaj qet dhe rahat, dhe ata kanë dhe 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 kur, e kam po, sa shpe kam bërë, e kam vrejtë që këma i vogël apo, se a ljurat jo ka qenë ma i shkurt në të tro, i shkurt e kam po dhe se kanë vra, po e kanë rrej dhe dhe kështë më ra po kërësoria, këtë djale kryti një punë shumë të madhe e kryti një punë shumë të madhe dhe e zavënsoj pe kam bërë në sëllat alajësëm dhe rëzikë e jetë në ti pa i kam pe dënë të shumë alijun radhi Allahu anhu po me gjithat e la që mu kon alijun i kalitun pe qasaj dite se kanë mjohë shumë probleme më të më dhoa, Aliot radhi Allah, dhe i kanë ardhë, po, u kanë i kalitë. Përgëmëdiri sallallahu alaihi sallam, e dërgëj një sahabi më thirë një popull që ishë një thartë libret në fejë. Ama një popull që kishe dhije, dhe nuk ishë letë të ta me shku dikush në mi budavet. E dërgëj një djallë të ri, muadhib në Gjebel, e dërgëj një jemen dhe i tha ja muad inne ke te ti kaulen kitab u muad tjetë të shku të një pupël qënë i thartë librit aty kishtë që i fut dhe kishtë të kristar e dini shumë mirë librin i dini shumë mirë dispozita që i kishtë i zbrit mu si sa lejë sotë të samë letë në komi thira ta si një një ronë ta do më dhe mi thunë leje latin dhe uzan dhe ja ja ata kishen dije pe i kamberja të dhe nuk i tha të ekqyrim kush apë i sahabe ma ja, e zgjedhë një djallë të ri. në Gjebelin dhe dërgëj delegat që mi thirë krejt banur të jemenit në islam. Dhe i thot dje që s'ki mu prita tjeti me lula. Ka vështirësi. Edhe si thamë merë nja 700 vetë me ty. Ti, shka veç vetë. Veç vetë shka. Shka veç vetë dhe dje se qështë do të mjanismi bodave. Njerën shahadet në të muhit, tani namaz, nëse të përgjigjen jashtë tonë këto, nëse të përgjigjen jashtë tonë këto me gradualizim, apo të davetet me gradualitet. Çish më thirr. Po mua shkë i thirrë ata. U bën kret yemeni musliman si çka ke thirrë as Pa Allah zotëj ja ja morën një shans të madhe. Se pa mua pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberi dhe mua dhe mua nuk mund të pejgamberin sallallahu alaihi wasallam po lëm për të u konë të e kry një mision për një misioneve në të cilë e ka dërgu Muhammedi sallallahu alaihi sallam atë edhe nëse sune ka po dhe në takimi të e në është atje ka thonë pegamberi sallallahu alaihi sallam wa a'lemukum bil halali wal harami muadhim në gjebel ma i ditori për halalën dhe haramin është muadhim në, në gjebel që këtë gjali di dhe rinjallën ditë në gjykimit, so sheh syni larg para ulemave të ümetit ta që ka është larg edhe Muad ibn Jabeli ka shku tek Allahu Azza wa si shehet nga Tauni. Si shehet nga smundja ngjitsa Taun. E ka thonë, "O oh Allah, kët smundje që zbritë, jep ja hisën më të madhe familjes tan. Krejt kanë vdek për smundjes ngjitsa Taunit." Kë ka bu duan shtunën, të pramtën, të shtunën ka bu duan të pramtën, kanë vdek krejt. Do thonë mëran aksoj periudhës, sa ditë për vjen 60 ta 70, do thonë kanë vdek kret. Allahu Azza wa Jall çoftik Pastaj Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kish punë me njerëz të cilët nuk e fletnin gjuhën e tij. Për me qenë i sigurt nga rreziku që ka mundësi të vijë nga ata, i zgjidhi sahabët e rinj me mësu gjuhën e tyre. I tha cil sahabi i tha me mësu gjuhën e çifotëve? Zeid ibn Thabit. Zeid ibn Thabit radiyallahu anhu. I cili kishte 17 vjet. Tha shkëm su so gjuhën e qifutve Që t'i lezojmë letrat, e tëne vet, ja letrat të të në vetë Dhe t'i a letrat vetë Dhe t'i të sigurët nga rëziku i të në Shkëj në e ti So So në e ti gjashtë muja Dë vjeta So në so e ti më su gjuhën e qifutve no. Dë javë në e ti Dë javë në e ti Me ta Shkëjt e ta Dë javë në e ti Dhe u këthy Dhe ja shkrujmë të letrat e pe pejgamberit në gjuhën e çefotve dhe, dhe i lexon te letrat. Ai që e ka për ime për dy javë, s'ka shku me fletë, mua atje. Ai 24 orë është mësu, dy javë është puna. Në njëri që e merr në punë seriozisht. S'ka nevojë me vjet në zgjatë e punë, po. Shpejt e kryen sepse e ka për ime. Ai që s'e ka për ime 6 vjet i duken pak, se thonë të mësuat gjuha për 6 vjet do të thonë pak më shumë për dy javë mësoj, edhe u kthy dhe i shkruan te Po, për nga mërë alisatësëm, e livdoj me ma, mendjen presi, tha, ue aqdahum, apo, ose ue a'lemuhum bil faraidhi, ue afraduhum, transmitimin tjetër, zëjdu më thabit. Ma i shkath që dinë me ndohë të rashikimin e që është punë matematika atë me thyu sa me shumë sene, ta është zëjdi. Ai, jo ali ri din të mas mirë me ndot trashëgimin. Shumë zëra është me ndot trashëgimin, nuk e lart, apo kupton? Se nona e merr një 6, nëse s'ka bab, nëse ka bab më një të katërt, nëse s'ka këto me djalë më çka bën aty kalablak me sele. Ai krejt, vesh një herë ndëgjonte, sa fmi që ka, sa xeni ty takon çka, ty takon çka krejt, Ma njeri u konë gjeni, për këtë shkak, në kuhën e bubekret, Nëse kuën e pejgamberi 17-18 vjeç, apo skuën e Bobekit sik apo më shumë se 20 vjeç. Apo kupton se ofër. Kën me lon kryesues të, të komisionit për mëtu Kur'anin e Bobekit po thot Zeidin. Omer po thot Zeidin. Ali po të mëshëm se Zeidi. 20 vjeçor, për çesën krye të komisionit për mbledh Kur'anin dhe më shënu. Sa që ka thonë Zedje, rrëdhjë lajnë, me më pastunë baje kudrën e hudit, prej kësaj anën, qëtën këtë anën kësha bardë, nësa këtë pun e kësha refuzu me pas pas mundësi. Edhe për jo ka zinë tjetër, që zejdin, kër e kam po të dikosh, që të burë të madhë, që më tonë sahabët, e kam besu këtë emanet, pejgamberi e kam besu këtë emanet, kër e kam po të dikosh zejdin në shpe, ka thonë qa është kë ja? Po këtë anaj burë, e kam po të lujtë me fmite vetë, të i hypë, të mund të esë në katër koma, po? Të i hypë në qafë, të urzu me ta, e kam po dikosh, këtën, bënë, tha, be, të dikosh, ka thonë zejdin në thabë, tanë kë njëre që shtë po lujtë kanë shpeja, transmetuar në punë në Helia. Zeid ibn Thabit shpesh vetë u kon herën katër kom herën shpinë kon me fëmijët e vet, roj, shum, so Skane, parafmive. apo s'u ka më ofrt. Ku kom puna për me kallzu seriozitet burrni e kallzon. S'ka nevojë me kallzu para fëmijëve, apo para fëmijëve vosh me ta. Dhe sa dikon tjetër o vani, aty ka kallzu Zeid radiallahu anhu seriozitetin e tij. Dhe për fund, po përmendëse të rastin e Usamës, Usamet ibn Zeidit që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përzgjidhi me udhëheq një ekspedit Usameja në atë ekspedit ishin uh, një numër i madh i sahabëve të tyre Abu Bekri dhe Omeri qindra sahabë qarshi për anduris romake për anduria më fortë asaj kohe e Zeidit ja dha flamurin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe tha ti udhëheq e zejdi pat 17 ose 18 vjet. 17 apo 18 vjetë. Pelojmë 18 e të ka posë. 18 e të ka posë. 18 vjetë një djallit mi a besu një luft për i luftave ma të mëdha që ka mundë si mi bu. Përshka kësë është karshi për andëris romake. Apo? Dhe aty në ushtri me po ose për bekre dhe me po ose omerin dhe me po ose hapë të mdaj. E këmë më kënë në të hesh kënjire dhe me po shumë disa muasafati thënë. Shumë disa epitete dhe disa cilësime të larta që më me meritu Po pejgamberi Ali sallallahu alajhi wasallam atë e ka marrë pit vurgj, të vogël, nga të vjetë. Po, dhe kur i ka bërë 18, të ka thënë se ky Zeidi ose usame ibn Zeidi, apo është i aftë edhe për këtë punë. Edhe e ka udhësin, edhe është kthy Usameja foqe bardh edhe pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka vdekur atku. Edhe pse pejgamberi Ali ka vdekur. Edhe shumë raste të tjera të sahabëve të rinj që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kish marr dhe vegjël, i kish eduku, po pastaj ato ishin bubura të ndaj që e kanë bërë te maneti Allahu subhanahu wa taala. Tash kjo kanë ngjarje. Tash na përqesoj çka do të më mësu. E para që do të më mësu është se nuk do të më bëj ndomje këta të rit këta të vjetrit. Ja, keq okay, janë nit kretin në një, ketë jemë rëpë të Allah të zogjel, nuk, di, nuk dihet a Allahu e ndihmën fin me qatë apo me këtë plakë. Nuk mund është me bu, me bu të kësi dalimi. Për këtë shkak, gjdo kush është i madhë. Gjdo një e ka pozitën e madhë, apo. Mëse në nëshmo asa to, asa ta. Edha i me i vugli, edha i e ka venë e vetë, apo. Jo këmë përmen një pej tebi tabemve, që tonë, që të venë, jo këmë Vugl, ka qenë një vogël, kanë marrë në xhami, kanë nejt në xhami me plesh, me so që, të mdhaj. Sot që, do më thonë, i ka pasë nëndë vjetë dhe ka pasë vëthë në veshë. Kush është kë? Që që pa të amë? Allah, që për blefë, masha Allah. Sufjan ibn Ujna, rahimahu Allah. Sufjan ibn Ujna, imam i meke, sa po. Këtu e kom full për jetën e ti në gatë. Thot nona, që është më gadojsh më vazhdu një Ta të, të në shkaj isha në meqlisin Amr ibn Dinarit, e i kësha nëmë dhjet. Pa Allah zë gjelë jepi u më dhere në 90 dhjet. Masi që kjo mësaj, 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 përmi 7-10 vjet. Të po, 6-10 vjet, sigur të aukon shikh i muhadithin vetë me pos. 6-10 vjet ja dhe jakam su qabës për namaz, dhe jakam su qabës për me mërë dhje nga Sufjan i Ma i vogullu kënë që atë në përmeq lise, ka ka pëfaqën, kjo ka, ka ka pëfaqën, ka, thonë që e kivnu këtë vëthën, vë, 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 kështu më ronë, Ka dal dole, ka dal dole, ka dal dole që a ju bo njeri që Ja kam po hajrin ketë u meti, bile, bile Në të thot është pe atune që Në Bukharin muslim e këthe një fashe këni Një dy hadithi e në ti E këthe një fashe këni një dy hadithi e në ti Qa shumë ko hadithe që transmitojnë prej Prej ti krejtë u le moja Krejtë u le moja Për këtë shkak I vogël e kove në vetë zdi Që këtë i vogël i sotit njësër ku kush është I ma dhe i njësërmet Por këtë shkak këtë njëtë baradart E dyta Ne nëse nuk i mësojmë dhe nuk i edukojmë fëmijët dhe të rit tonë që me di për Musa ibn Umairin, për Abdullah ibn Umairin, për Abdullah ibn Abbasin, çu për Abdullah ibn Abbasin sfula hesh, ndoshta në herë tjetër flas. Para kon kinë më mësua atë. Ashtu ashtu e çon shkollë, mëson të le amri atë. Mëson të le vjershë, mëson li... Nëse edhe ti nuk i rrinë gati mi amësu që du, kush kam jë amësu? Më është në kajrë, që shtot një për jolemove, thot, ma zala e nasu bi khejrin, fashdoj njëzët jenë khejrë, në të mirë, dhe rësa e njohin Khalid i Mualidin, ma mjë sa që e njohin babën të të dhe njohin e bobekrin dhe omerin, ma mjë sa që e njohin printët të në. Kur je që shto, ti babës tonë si atin shumë detaje, që adin jetës e bobekrin dhe të omerit, ti jenë khejrë, në të se ku dhëtë mulidhë, kanë dhëtë me mësu, e që nëse e lenë të rashikimi që dhe tjertë me mësu që me lenë Allah të zëgjel, ka me vazhdo kajri, s'ka më shkëput. Se zdihet Allah të zëgjel, cilën për qëtu me fmive, e nëzirë dhe e bënë një khalit dë vogël, një musab dë vogël dhe kështë të mëra. E dyta ke kjo. E treta, kretë këta, prej të parët dhe i të i fundi që i përmenda, e kam pos një mësus që a i kam su dhe ta i janë dhe tek ato, tek, tek a i kanë gjithë referencë në po. Nuk ka mundësi dikush mu bu në ümmet Khalid, e as Abdullah ibn Umar, e as Abdullah ibn Amr ibn As, e as Malik ibn Huwairith, e as, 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 as një unë i nuk ka mundë si mu bu nëse shkën të një hujë, të një shikë, të dikusha me ullëzime të ti mu Ja, yeah. ja. Yeah. Nuk arrihet ajo, sepse nuk edukohet njëri për i fletës. Edhe nëse janë libra të mira, nuk edukohet njëri për i saj. Njëri edukohet për i njërit njëri edukot për njëri. Për këtë, kër i kanë thonë, si Tho th kur Allah të kishë dërgu, me rasula, një me si pejgamber, na e këshin besu, më shërkin. Thotë Allah Azhu Gjell, u leu gjaalnahu, me leken, le gjaalnahu rajulen. Si kur të këshin bu edhe me leke, e këshin bu në formë të burit. Që më pa apo, edhe me leke më kone këshin bu sigur jo. Se njëri të e pa dikën, shambull ndikohet. Do so, të kjo, kjo të informata se do kanë të mësojnë të bëjnë burr. Njëri duhet vazhdimisht me pas dikën që shkan të kaj. Qaj të kalëzën shumë mirë, jetë që të ki pak ma ki nevojnë përmërsu. Edhe t'i shumë mirë, ki këtuve që të ki nevojnë me, e që të pe të prënë, ka pak, që të... Që që ka thonë Abdullah bin Amr bin Që prana, po, mës, mës të pe të prënë, apo mos, mos e bëgë mos e bëgë I badetin, i badetin, ja ka kufizu. Dhe ati t'i ka thonë shumë mirë, vetë që të bënë të është. Do të thotë, du të gjësë, se si me pas një kësi referenca. Në momentin që dikosh të thratë, mu largu nga qëto referenca. A po putën, s'ki nevojt të mengu huqë, s'ki nevojt të mengu, i ki një YouTube në internet, kë njerit është të thirë dika tjetër ju të kërruga Muhammed S.A.S. që pas taj ajo ka rezultu me Khalid dhe, dhe me Amr dhe me Filon dhe me Fisteku nga sabët e mdaj. Dhe erodhës është se na duhet gjithë mund pas shpres. Tek Allahu Azuzhel, se dikush prej njëve ka me dal, nëse na ju gjeneratës e vjenë mas njëve, ka me dal, dikush Allahu Azuzhel e përmirëson një metin për, për mes Ka thonë Omejrë Radiolan, që që transmiton e bëndë për dunja në librin El Ejal, thot Omejrë, thot inni le ekrahu nefsi alë lë gjima. A. Une ka thonë shpesh her, Omejrë, shpesh her mezzar, me zër, e motivoj t'i vetën me bo mardhanje, që nështë ta mjetë gruja me barë, e më lindë një i hajrit që për mezar, ka me përhap dine. Me zërë, ka thonë, e krahu në më thonë, me zërë është i vetën, ose tekstuali është është u krihu në është i me zërë vetën që me shpresë, apo? Dhe ka bu këta, generata parë në konë, djemë të tja, po. Pa Allah zë gjelë ka leonë edhe ma vonë dikur, një omarë, Ibn Abdulaziz, që edhe mas një qenë vjetë, apet ja u ka kujtu njëzve Omer ibn al-Khattavi, radi Allahu anho, pej që sa i loze ka ardhë, dikosha, po, pej që sa i loze ka ardh Por këtë qka këtë dhe na du të me shpresu që nëse ndorë tonë nuk u bo, Allahu azogjel, është i plëtë fëgjeshëm, a i edhe nashta djali, nashta një, dikosh, kërësoria, dikosh, me vazhdu, këtë që apë thamë, du të në pasë po shpres, apo, me shpresu, tek ka Allahu azogjel, dhe mi e bashkan gjitë pasaj, duan, apo, me bo dua, që Allah vazhë gjenë me bu nga pasarësit të njës të njës të tilë. Dhe dobit shumë të që këna mundësimi në zirë nga, nga këtu që u thanë, por ma e rëndësishmja është se sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë dhe kanë me mbetë shëmbulltyra që në sahër ti referuhemi, stabilizuhemi. Kur e i referuhë është sahabëve, është sikur kurse një tensioni nalë që ka mundësi të djekë ja vendosën asaj një stabilizator. Apo? Dhe tani këni nuk dje këtë kërgjë. Sahabët një stabilizator një. Soher i referuhëm i sahabëve, një stabilizohëm. I kim sahabëve, në gjdo mesele, i në dalash. Të në onë të në Gabim. Pse? Se nuk i të stabilizator. Ti dikush të jep tension të naltë, dikush të jep tension të ullët, ja, ja, do të stabilizator të unë, sahabët e pegamberit. Sallallahu alaihi wasallam, e Allahu subhanahu wa taala na mëson se më njoft ata, më dash ata, më ndjek ata dhe vetë më bosi ta apo me shpresu që Allahu azza jall pasas se tuon nxjerr njerëz sikur se sikur se ta dhe fundit Allah më nai mund mu të mos taku me ta në xhennet. Me kësaj përfundoj Allahu azza jall ju shpërbleft ose sallallahu alaihi wasallam ala nabiina Muhammad